Përshëndetje për të gjithë, i nderuar kryetari i DDK-s në pejë Zotri Gazmend Muaxheri, të nderuar ministra, deputet, funksionar të lartë të DDK-s, i nderuar ministrin Kujtim Shala, të nderuar deputet Zonja Gaxheri, Armen Zemaj dhe gjithë ju funksionar të lartë të DDK-s, i nderuar përfaqësuesi i forumit rinor nga qendra Zotri Besant Dreshaj, me lejoni që ta filloj këtë fjalim duke ju falendruar për ardhjen tuaj, dua të falendroj të gjithë ata që shprehen gatishmërinë për të mbështetur idet tona gjatë këtyre viteve. Të nderuar, e them me përgjegjësi plot që të rinjtë e LDK-s gjithnjë ishin të gatshëm për të bërë bartës të proceseve zhvillimore për të dhënë idet e veta dhe për të realizuar ato. Rinia është ardhmëria e këtij vendi, është fjalë që ndëgjohet shpesh. E ne, jo me fjalë për me vepra, munduam të japim kuptim. Forumi rinor gjatë gjithë këti mandati ka organizuar shumë grupe punuse, trajnime dhe takimet shumë ta me qëllim të mësimit të metodologjive të reja dhe të mënduarit politikë. Organizuam treza shkencore, takime, pune për aftësimin dhe ngritjen e kapaciteteve profesionale për të rinë tonë. Trajnime për organizimin e kampanjeve zgjedhore e të tjera. Organizuam shumë turnire sportive, të gjitha me qëllim të mbledhjes së holla për të ardhur në ndihmë familjeve me nevojë. Po ashtu organizuam udhëtime të shumta për të përcjellë nga afër evente të ndryshme sportive, si ndeshje futbolli të kombëtarëve të Kosovës dhe Shqipërisë. Duke kultivuar gjithnjë vlerat demokratike, u takuam me të rinj pothuaja në të gjitha anëndeket e LDK-s në peri, për të biseduar dhe trajtuar problemet dhe kërkesat e tyre. U bëm pjesë të gjitha proceseve që quan në reformimin e partisë, si në aspekte teknike, ashtu edhe në ato vendimase. Gjatë këti mandati, u organizuam shumë mbrëmje argëtuese, ku në të cilat nga to kishte një pjesëmarrje masive të rinisë dhe DDK-s. Mundësuam falas për cilje të kurseve të gjuhës angleze për shumë antarë të forumit rinor dhe shumë aktivitetet të tjera. Të ndërruar, ne i krenohemi pa mas që ishim pjesë e kthesis së madhe të LDK-s, e pa dëshim ndër promotorët kryesor të kësaj kthese ishte kryetari aktual Zotri Muaxheri, i cili bashkëpunëtor me guxime me vullnet të madhë i jetësoj synimit e veta që quan në fitore. Dëshiroj po ashtu të falenderoj nën kryetarin e LDK-s në pejë Zotrin Shkumbin Goshi, që i dha mbështetje të gjitha kërkesave dhe ideve tona, po ashtu sekretarin e LDK-s që na dha këshilla që nga fillimi e deri më sot. Të dashur miq, vazhdoni të besoni LDK-s. Ju falenderoj. Të nderuar të pranishëm, antarë të lidhës demokratike, të nderuar i nderuar minister, deputet, kryesues i asamblesë komunale, përfaqësues të subjektit politik lidhës demokratike nga veçani, kryetari i DDK-s Jetoni, Klina i Stogu, ju përshëndet gjithve, jemi mbledhur sot në përmbyllje të aktiviteteve politike që ati ka pas dega e lidhës demokratike në Bej, ka përfundu me sukses forumin e grus, dhe sot po mbetojmë të përfundojmë edhe kuvendin e rinis, si pjesë e përgatitjes që partia jonë, lidhja demokratike, i bërë për zgjedhje të ashme, dhe më tonë me këtë për përmbyllim një cikl të reformave që ka njështë shumë maherët lidhe demokratike dhe besoj se ju të rritë që sot do të delni nga këtë proces gjëdor
do të kemi të parësit e aktivitetit kryesor që kemi në vitin ashëm, e ato janë pregaditjet për zgjedhjet lokale, po dhe për zgjedhjet e mundshme nacionale. Para të gjithash, du para ju shtu me falënderu kryesin e lidhjes demokratike të forumit rinor, e posaçërisht kryetarin Valonin, që bashkë me ne kanë qenë pjesë e një fitore të madhe, e fitores së lidhjes demokratike në Pejë. Besoj se kryesia e re dhe kryetari ri dhe tjenë parës të aktivitetit kryesor e fitore son në zgjedhjet të ardhshme lokale, po edhe ato nacionale. Jemi në prag të proceseve të rëndësishme për Republikën e Kosovës dhe lidhja demokratike si partia më e vjetër, po dhe më e madhja në nivel nacional, duhet të përgatit që Kosovën me qu drejt proceseve të reja, drejt fitoreve të reja dhe drejt ardhmës saj evropiane. Po a marë parasysh se çfarë do të jetë fati i Evropës, ne jemi pjesë e Evropës dhe jemi partia e cila Kosovën e ka marë në ullheqe ose në skalim për e gjirit intelektualve në kohën më të vështirë kur ka qenë ish Jugoslavia në shkatrim, ullheqe i saj historit i Brej Brugova. Ka themelu, dhe më thonë, partin e cila e ka qu Kosovën drejt pavarësis dhe ka qenë simboli unitetit dhe rezistencës aktive për të ardhë ne sot në këtë pozicje. Është me rëndësi për ne që si lidhje demokratike përgatitemi për zgjedhjet të ardhshme, dalim partia e parë dhe ta çojmë vendin aty ku e meriton. Do më thonë, kemi parti e cila i fiton zgjedhjet, jo me dalë, po gjithsesi me dalë partia e parë, e u të kushtoj si promotor që lidhja demokratike Degan Bej, po se po tjetë partia me mollë në nivel vendit, po lidhja demokratike tjetë partia e parë në zgjedhjet nacionale. Nuk mund dhe me pranu me qenë dytë kursesi, po të parë edhe ato binqën parë. Ndoshta është mirë ju si tri me ditë se pjesë e fitores dhe udhëheqjes komunale, si tri e lidhjes demokratike të Degës i Bej, kemi mbri që i vendit me i dhonë shumë të mira, me u dëshmu si jemi një koqirë të mirë të menagjimit të paras publike dhe për një mandat ne po ndërtojmë 5 qendra rinore ose 5 salat edukatës fizike cilat i këtë vend nuk jënë paru për 30 vjetë. Jemi në ndërtim të 3 shkollave, jemi të përfundu dhe më thonë shkollën e mesme të mjekësis, shkollën e artit dhe të përfundojmë vitin ashëm dhe shkollën e muzikës. Jemi të ndërtu 2 shkolla fillore dhe besojmë që ndoshta mendime në qeverisë do të kemi të veçëm të ndërtojmë edhe shkollën e tretë. Jemi të ndërtu qendrën matë male dhe matë mirë të rinisë në Republikën e Kosovës, të ju e falenderu dhe më thonë Ministrisë Kulturës e posaçërisht Ministri Çola. Ne kemi për rinim dhe më thonë aktivitete dhe mundësi që ka të promovohen në tamën. Jemi komuna lider në tirtjen e donacioneve, kemi dalë dytë në projektin e Zviceran Demos, edhe ato dy herë, dhe më thonë, në gara që bëhen në nivel të Republikës Kosovës, synojmë që vitin e ashtëm kemi komuna e parë, edhe të besoj që me ju, edhe me ndime në juj, dhe të jemi gjithësit parë. Ju dëshëroj atyne që dalin të zgjedhun prej këtyne zgjedhjeve të Soqit. Jemi promotor të fitores së dytë në zgjedhjet lokale në Pejë dhe nismetar të fitores së madhe që pretendon demokratike në zgjedhjet nacionale.